Kemi përpara nesh dy javë që janë javët e festave, ku sipas historikut që kemi nga të gjitha vitet e shkuara, konsumi do të rritet ndjeshëm nga 22.000 megavatorë deri në 26.000 megavatorë në ditë. Kjo shumë e konsideruar duhet patjetër menaxhuar nga të gjithë së bashku, jo vetëm nga korporata elektroenergjetike shqiptare, e cila sot po menaxhon në mënyrën më të mirë kaskadën për të pasur prodhim vendas dhe tepricat ne po i eksportojmë, duke krijuar kështu një buxhet financiar i cili do të përdoret në muajt në vazhdim për blerjen e energjisë elektrike, kur nuk do të kemi mundësi që të prodhojmë aq sa duhet nga kaskada. Megjithatë, duhet pasur parasysh që dy javët në vazhdim me këtë konsum të lartë do të jenë të vështira për t'u përballuar. Ndaj, unë do bëja thirrje që të gjithë së bashku t'i kthehemi edhe një herë praktikës të mirë të muajit shtator dhe tetor, duke pasur kështu si synim kryesor kursimin e energjisë elektrike.